bënin në këtë moment. Faleminderit, duke për prezencën tuaj, sepse është krijuar një mundësi të shtuar për njerëzit që mund të informohen, mund të ndjekin situatën përmes ekraneve. Unë dua dhe parë të falenderoj Lulzim Bashën, kryetarin e Partisë Demokratike, i cili dje në mi e shprehu mirë kuptimin për të ndërprerë diskutimet që ishin në rendin lidhur me buxhetin e ana e opozitës dhe për të na dhënë mundësinë që ta mbyllim seancën në mënyrë që pastaj të ishim në krye detyrës. Dua të falenderoj shumë sinqerisht ministra e mbrojtjes, e cila prej aty momenti dhe deri sot ka qenë vazhdimisht në teren gjatë gjithë natës, bashku me forcat e armatosura, me grupet e organizuara të policisë shtetit dhe të emergjencave civile. Dojmë që kemi gatishmërinë më maksimale se asnjëherë tjetër, sepse kemi nxjerrë edhe mësimet e eksperiencave të shkuara, por edhe kalimi i emergjencave civile nën varësinë e Ministrisë Mbrojtjes si rezultat i reformës që ne kemi nisur ka përfitueshmërinë e vet. Situata ishte e paralajmëruar, natyrisht që fuqitë njerëzore, jo tonat apo logjistikë, çdo janë të kufizuara. E rëndësishme është që deri tani falë operacioneve të shpëtimit posaçërisht gjatë natës, ku ka qenë vërtet shumë e vështirë, pastaj dita është më e lehtë, është siguruar që të mos kemi humbje në jetë njerëzish. Për fat keq ka humbur jetën një punonjës i OSHE-s në krye të detyrës, dhe unë shpreh të gjitha ngushëllimet familjes me shpresën që do mundem t'i vizitoj dhe drejt për drejt për t'i shprehur këtë ngushëllime sy në sy, me mirënjohjen dhe respektin më thellë për njeriu që duke i shërbyer publikut si një punonjës i shtetit u nda fatkeqësisht dhe tragjikisht nga jeta. Duhet falenderoj edhe prefektët, kanë bërë një punë të shkëlqyer, kanë koordinuar më së miri, dhe patjetër edhe kryetarët e bashkive pa dallim. Të gjithë kryetarët e bashkive për gjithë punën që kanë bërë dhe po bëjnë, dhe në fund fare duhet përsëris apelin që të gjithë qytetarët në zonat e paralajmëruara si zona të prekshme në vijim, pasi parashihet një fryrje mtejshme dhe sipas gjitha gjasave masive e lumit vjosës nga pruriet që vinë prej matan kufirit dhe që sjelli pastaj prekjen e shumë zonave në këtë pelk, në mënyrë që të jenë vazhdimisht të vëmendshëm dhe të përgjigjen ashtu siç duhet kërkesës së strukturave për t'u evakuar, për t'u spostuar. Ministria e Bujqësisë, Ministria e Infrastrukturës, Ministria e Shëndetësisë janë po ashtu plotësisht angazhuara. Të shpëtojmë jetën e njerëzve, mos kemi humbje njerëz, të shpëtojmë sa të mundemi baktit, dhe pastaj kur del dielli vjen pjesa tjetër e bilancave dhe e përpjekjeve për rrim. Kjo besoj është pamja për momentin e kësaj situatë.